me josh e josh. Un kam shumë respekt në fakt për këto formatet penisi më It's My Home, ndonëse okay. Unë respektin më të madhe kam për prallën me Tupan, për shkak të një formati i cili në atë kohë ka qenë senzacion, po flasim pak më vonë për ta. Një sikur tash është It's My Home senzacion. Sa po ndodh me It's My Home-in? Ku gjo, kemi një sezonin e tretë. Tash e dini që reality show zakonisht bëhen një herë në vjet, ne kemi nisur me bëu dy herë në vjet. Jemi punëtor të mëdhaj. Doj më honga. Se jo, për. Nuk e kem luksin me bo një emision veç me i sezon, që zgjat pak ma shkurt, sepse hec mui, hec qëraja, hec në cenë e tjera, hec në kështë që duhet me punu pak ma shumë. Mirë është, sezoni tret, së pëmbesohet asve që ka shpet prej ondrës që kemi pas me njës, prej ides që kemi pas me njës, edhe për gjitha problemeve që në patë ndodhë në sezonin e parë, me mrit ashtë e sezona tret, për shkon gjithka okej, okay, shikushmëri është ashtu që shdojmë na, dhe më thonë është okej, okay. Mirë. Apo e këtë fështirë, se tash, këta që e shojnë televizionin, menojnë që na knashim në televizion, po më ndoj dalim, folim edhe këtë në regullë. Apo e ke fështirë me i zetë personajët, cunë kom po në fakt që lojën e ke vesh me personajët. Po. Që është lojë e veçante, dhe kush do që e merë vesh televizionin e din që pavarësisht sa farë kamere kje, që farë ndryshimi kje, që farë pamje kje, nëse si ke personajët që din me prodhu dram, nuk bëhet dot. Thash Arben që tash kam rri me një telefon tonin ti e bën shikushmërinë edhe më thon s'ka të bëj më teknika sa. Me gjithë se ne jemi mundu që kur kemi bë It's My Home, mi blet kamerat e fundit që kanë dalë atë vit 2022-shin, mikrofonat e fundit, gjithçka kemi dashur me qen kualiteti okay. Shpinë me rregullu bukur dhe unë besoj që ja kemi arrit për aty. Po e njëjta shtëpi në sezon 2, e njëjta shtëpi në sezon 3, shikushmëria dalon për shkak të përzgjedhjes personazheve. Në sezonin e dytë u mundu me zgjedh personazhet më të qeta, më që bojnë debat kështu, po populli, publiku joshen prej debateve si në politikë, si reality, si gjithë ka, dojnë me pa diçka pak më tepër, me pa aksion pak më tepër, e këtë aksion arrin të njerëz të cilët janë më viral në këtë sezonin e tretë. Do të thotë koncepti, e koncepti që arrihet, arrihet dhe rezultati arrihet për shkak për zgjedhjes personazheve. A e të e përvu një formulë, sepse reality show, kërë kanë zvullu në Itali atje, qarëzadim ne gazetari, në fakt është ba për me ju kriju njerëzë një pasqyr ideale të shëshnis, nuk është ba me i përplas me realitetin shëshnor. Kam përshqypin që në It's My Home, në këto që i ke ba, It's My Love, ti e ke bërë të kundërt, nuk ke provu me ju ofru njerëzve spektakël. Ke provu me ju ofru realitetin e përditshëm të çasaj që edhe nuk e di çush kam dhëz, çush dhëzë kjo. Dhëzë edhe kur është bërë prallë me Tupan, po edhe emisione të tjera, unë gjithmonë e kam menduar veten si shikuesi. Unë nëse i ofroj shikuesit aty në televizion një njerëz që mshet, me orat shtrejta, me veshje kështu, me atë shoqnin ideale që po lypti me pa, e të te, unë s'kom bukë më ongër kjo dhe për delë televizion edhe po më shetë me. Shtu që gjithmonë një mundu me e qitë në ekranet televizive njerëz të cilët e shojnë hapin e parë vetë aty, suksesin e parë, apo ja u jep një mundësi, si kur ka qenë me prallë me Tupan me aktor që i kemi marë gjithë fillestar, e deri tash kur po i bojmë këto reality show, njerëz të cilët e shohin kuqin e vet aty, shokun e vet aty, mikun e vet, vllahun e vet, e shënë një që nashta veshët zakonisht si ai, han si ai, nuk din nashta më përgatit bukë si ai, e tjera tjera. Që kjo është reality, nuk ka reality ti, vizato ma mund një që të ma aty njerën edhe thu, a i bëva ki del si një Instagram. Me filtera. Me filtera më do ki bukur, me tesha të shtrajta që u konë nashta të i përvu aty në kabinat e dugojës, edhe ti thu, wow, që shpo veshët kë. E, aj, si të del pi fotografisë Instagramit, del me këqyrë me luftu për qëran, për bukën, për ka do që ka. Thjesht, për zgjedhën e karakterve, gjithmonë e kombo, njështë të cilët e pasqyrojnë realitetin e shëshnis tonë. Dashtëm, zdashtëm, thojnë kë pisi, për ne i servon këta njështë, gjithë si më shefion, nuk im shefion, kriminelin të më shef burgu, se e merë e shënë burgu, cmutin të më shef spitali, se merë në spital. Narkomanin të më shef ku janë ato institucionet për katë se që mirën. Nëse ti smirësh i le njës në për rrugë dhe du të më marrë dikush me kalëzu, ej, që ta jemi na.
Dhe, apo, a janë kriju role model? Nuk e di atë mbarët, po nuk është role model veç ka të shohësh në televizion. Se ti në televizion është edhe një film ku dikush e vran ose e qënë këjtë planetin e zhdu, ku se a janë role model ato? Apo filmat e vëzatun me cilë t'jemi rritë na, a janë konë role model? Mi jam shua aty të njërë kryu atyje. Jo, ajo bëhet fan, bëhet. Janë senet përdiqme, janë senet e cilat, e, që këto guxojmë i bo, këto s'guxojmë i bo, abde, ka dënime edhe për çka do që bëhet jashtë regullave televizive. Tash, aj që do me mësulmu, thëtë, këta për bëhe në role model. Role model për bëhe, shtë në shpje që fse e le, dikush me të bëhe, ashtu. Nuk është e jona me eduku, nuk është e jona me eduku. Që mund për eduke? Mund jam për zbavitje, e kam televizionin me karakter komplet zbavitës, emisionet cilat i bohën krejt botën edhe kaq. Dhe edukimile ta krynë, ata që marim pare për budgetit, se cili që paguat për edukim, spaguna për edukim, spaguna për i kërkujnë, nuk kom sponsor heq, nuk lypi sponsor heq, mbjetoj për i rjetëve sociale, edhe mbjetoj shumë bukër. Fakt sensacion ke bo me këto rjetët sociale, dhe gjithë shka që ka flitit. Po, është mënyrë që e kemi gjithë me vazhdu punën e televizionit. Jam që 20 sa vite në televizion, që 30 vite, 32 që mirë në me showbiz, jëmë që 12 vjetë si First Channel, si televizion cilin e kemi thëmë Lugun edhe Antigona, pa nëj parti politike mrapa, pa nëj biznes mrapa, pa kur gjo, jemi mundu me sponsor, jemi mundu me shikushmëri, jemi mundu shikushmërin shqyqër zotit, gjithmonë e kemi pas, po vetë nevoja që shtin me këqyr kam me nëzirë tarën në tjera. Pas një problem, po kemi tarën në për rjetëve sociale, kishë i kushmëri, paguash, nuk kishë i kushmëri, e këqyrë në e formë tjetër me bjetu. Kure me ndonë, ne duhet me folë shumë seriosisht, se në të kaluarën, ata që kam bërë televizione, e ke parasyshë, kam folë vetëm për qështë seriose. Për është jo seriose, shka është të ndodhë, mishë, do më të ty kemi pa televizione, edhe kemi përfundu me një format, ku vëdojnë me po galatë, sonte, do më është... Kush nuk ta djenë... Me ne që një historinë e media më Kosovë, ka diçka të ndryshë që të ndohë. Kërkosh nuk ta din që e të kesh me zarë, e të kesh për i zorejt. Ta di unë, që jemi të njëjtën pozitë. Dytë jemi dhe me lusë televizionave private, ne i ka bo kërkosh i kemi bo vetë. Dytë jemi edhe drejtora me i farfor me programacionit e drejtora që drejtojmë edhe këqyjmë me gjallënu me këtë punë. Edhe nuk e di kërkush që na për me mri me kesh që të pak, nështë edhe ka pak në dridhët buzat të kesh, në arben me shumë zërë bojmë, a bëdi me shumë të shame, me shumë angazhim. Jo mërë se jem ka knashëm për lehet. Po qëfar të knashë një lehet? Knashën në mënizëm. Allo, kitë falja për drejtorit, për lënë drejtorit, me arë sonë të në mësien, me folja e u shku aty, që si na, ka folaj, ka që arritëm të ardhëra, ka që fabrika jonë, ka që kreditat e titës aty të investu në fabrika, ka që kjo fabrikë patë sukses, ka që punëtor, ka që... Ku e në ato fabrikasat? Ku e në ato arritjesat? Pak të ke prej këtë temën e kreditëve të titës, se lezova fisher një historian, edhe ajtë regon të qështë gjitha fabrikat, në fakt kanë qenë të subvencionume prej titës, prej kredive që i ka marrë. Po. A përdin? Dhe tash kjo ideja jonë që fabrikat kanë punu, e kanë qenë të... Kishte qenë... Pa, disa... Arben, adis... Iluzion, a përdi qëfar iluzion jemi rritë në fakt? Po, dhe po, se dhja jemi një mosh, ajo, unë mendoj që ishë me ju isa unë. Për afërsisht jemi, po. Po, unë e majnë manda tërë se ju më konë, edhe si fmi ju më konë shumë entuziast me ditë, me ledzu lojme me... Pa, di shfar skandale ka pasë në kohën e Titos me fabrikat. Kujtua diku ka Macedonia, fabrika fenqin hi milionat e miliardat kur co aktivizu. Edhe hajde ta gjojmë një viktim aty, një drejtër që pas ka buka bim kishat plan, po këtë fabrikat i nkonë qështu, asë njona nuk është që ka nëzirë. Sot, logajte me pare të sotit, ti nuk është nej fabrikë që ka mujtë me nëzirë, ku mi di qka që tojnë, fabrika jonë ka eksportu aty, ku ka eksportu, bre? Ku ka eksportu? Kështë qka ka bo? Po në atë vaktë politika, vendet e pa inkuadrune, gjë pare ti të smë. Në ato anë, Varshava kënej hajgjë pare për lufta, kush me mbizut në botën, ti ta i ka gjithë ata tjertë aty me politikanat e vetë në për Afrika, në për 168 shtete ka rritë mi bo pjesë vendeve pa inkuadruni, i ka rjebë. I ka rjebë. Merë ju pare, që fabrika kështë përbënë?
kishe piu për marrë në Libi aty fabrika, merë roga, merë pare, pare, pa dhinë. Që kështë e në kanë të buar apë, që tash. Ta mbizotnojnë botën me pare, edhe atëherë që ato pare i ka marrë tita. A ka ndodhë që tash, për shqytëzaj rasin opinion, kështu, a ka ndodhë transformimi Gjakovës që tash, se kam përshtypin që Gjakovën e ka mbajt pak ma shumë kë lidhja me qëtë iluzionin që aty në fabrikave. Edhe nëse e shenë 20 vjet ka pas një stagnim Gjakovës, por kove të fundit besoj që është këthy ideja e punës e investimit Gjakovës. Shumica thojnë prej luftës Gjakova ka mbetë mrapa, po jo Gjakova.